Mirëmëngjes, un jam Redon Beqiri, sot jam i ftuar në zgjo me MCN dhe sot do gatuaj me Shef Krenari. Faleminderit shumë Redon që erdhe ndalli këtë mëngjes me ne, po çfarë do gatuaj Shef Redonit pas sigës? Mirëmëngjes dashur miq, edhe një herë këtu pas sigës jemi në kuzhinën tonë. Atëherë Shef Redoni, mirë se merrë. Faleminderit për ftesën, do e gjeja gjithmonë kohën për të ardhur të gatoj prapë. Faleminderit shumë që ti ndave ndan të mëngjes me ne, edhe le angazhimet të tua të tepërta si një shef kuzhine me një eksperiencë europiane tashmë je këtu në shtëpinë time televizive të madhe në zonën e Macedonisë. Faleminderit për ftesën. Atëherë Shef Redoni, dua të them çfarë ke se shoh filetë tonë, shoh spinaq, limon, shoh salcën e verës, susam, pomodorini, erzat, filizat. Çfarë ke menduar ta dash të mëngjes me televizionin tan? Un kam zgjedhur të bëjmë një fileto toni me spinaq sote. Salcën e verës kemi një salcë vere të kuqe. Është shumë e dashur edhe për peshkun ton. Pjesa tjetër pasaj është për aromatizim edhe për pjesën e dekorit. Është një pjatë shumë e thjeshtë edhe për të përgatitur në shtëpi. Por edhe shumë e shijshme, me shumë lëra ushqyese. Vërtet e shoh me gjë. Atëherë ne i mësuar që peshkun tonë e bëjmë çeviçe, e pikim nga një anë, e bëjmë në mënyra të ndryshme. Po kam hallën për televizionistët që na ndjekin të shumë, që janë të shumë të zonë më të. A mund ta konsumojnë në, domethënë për këtë ide që ju na zili, mund ta konsumojnë në këtë mënyrë për shembull, na shpjegosh salcën e verës para se ne të nisësim. Kjo është një, po, kjo është një redukson vere. Do e gatuajmë verën për disa kohë derisa ajo të bëjë një të krijojë një masë kremoze. Atë do ta shpjegojmë, e kupton? Po, patjetër. Mund të kemi një buljon peshku, një buljon viçi, një buljon pule, nuk na prish punë. Mjafton që ajo të ketë pjesën e laktozës, yndyrnën. Dhe çfarë na duhet? Ne do të përgatisim verën në një tigan sa më të madh ose një tenxhere për pjesën e avullimit, të krijoj pjesën e avullimit sa më shpejt, dhe më pas do t'i shtojmë edhe pjesën e sheqer. Jo, unë nuk e bëj me sheqer këtë. Si do të thënë verës? Thjesht ajo ka sheqerin vet, vjen nga një frut shumë i ëmbël. Po vjen nga rrushi që ka. Po për trashën, domethënë që t'i japësh si një. Jo, thjesht i lë pjesën e reduksionit verës, edhe bashkoj po me pjesën e buljonit të perimeve ose të viçit ose të peshkut. Do të thotë sot ju keni bashkuar do një buljon dhe me po, me verë të reduktuar po. Është zier. Është zier dhe ajo ka krijuar masën kremoze, edhe gelatinoze dhe do po. Ja po, pas ka pak kosto, më thonë drejtë se zihesh gjithë atë verë, edhe ti marrësh vetëm atë ekstraktin në fund. Po, nëse duhet ngatojmë gjëra të mira normale që do kemi edhe kosto. Atëherë Shef Redoni, fillim pa humbur kohë, pasi tashmë koha është. Përpjekjen e tonit se më pyete, un preferoj gjithmonë të jetë rerë. Tek peshku të jetë rerë. Jo, do kisha dëshirë, do kisha dëshirë në emër të lëshkuzve. Se unë do të aprovoj të pjatë dhe me treshe simpatike, me borën, me rejnë dhe me rominën, që ne da konsumojmë këtë pjatë pasi ne... Si të kam halin, dhe më thëmë, për të rishikusit, se ne kemi ndalur e kemi në konsumuar të... Po me gjithë dhe ne do të shohim se si ti dhe gatuash. Po, pa tjerë. Atër e kohë është ju, unë dalë tu. Do filloj me marinimin e peshkut, si fillim, do të na duhet vetëm krip, piper edhe vaj ulliri. Po. Vaj me ulliri të kemi nga piluri, nga Himara jonë, është një fshatë si për Himarës, piluri. Vaj në borshit kam dua që është nga më të mirë. Po, aty janë, një klimë është. Një klimë është. Ja, pra, ndiqeni. Por gjithë që jeni duke na ndjekur në këto momente, si shumë kam ftuar sot Redoni, jeni edhe ju të ftuar të vini këtu dhe të gatuaj. Për këtë fileto peshku, më thonë drejtë më tha Redoni në Brëm Dark që e ftova për sot mëngjes, më tha që dua një fileto toni. Ka fileto toni në përmarkata të ndryshme peshku. Ju mund të shkoni në përmarkata të ndryshme peshku dhe të merrni fileto, çfarë do lloj peshku tjetër dhe ta gatuani në këtë mënyrë siç ne po e sugjerojmë. Dhe janë të shumta markata që ti ta bëjnë peshkun në atë mënyrë. Dhe ka një kosto, do të thonë 11.000 lekë kilja, të vjetra. Nuk ka ndonjë kosto shumë të madhe dhe është
paktën në kohët e sotshme është shumë e kollajshme. Edhe ta gjejmë në çdo market, në çdo dyqan peshku. Që mund të shkoj. Po po. Atë edhe në marketet e lagjeve mund ta gjesh tani. Është një pjatë shumë e dashur. E po duhet marketet pak nivelit pak më të lartë. Po, dakord. Atë e kemi marinuar me kripën dhe me piper. Do e lëm 2 minuta për marinim. Kjo nuk është një pjatë që kërkon shumë kohë të përgatitet. Peshku do 3 minuta pjekje të avasht në tigan. Unë kam një mendim, në fakt që po t'y ndorë, pasi ne kemi njohet ka hershme dhe t'jene. Unë do mendoje që ti t'i japësht e një prejre në mes dhe t'a nëzishe me 2 kubike. Unë e kam menduar diçka edhe do më shikosh deri në fund. Ti do të ndash me kolegët, po unë këtë pjatë e gatuaj dhe do e marrë me vete. O, po, po, sa ne pjesë. Ose do e ha me kameramanët. Shumë. Atëre, shofëm pra, se si do t'a bëj Shef Edoni. Mund t'a ullë është zjarë e përdej? Do e ullë, do i rëgulloj të dyja. Kemi edhe tiganin për pjesën e sotes, të spinakit. Do të shtojmë vetëm shumë pak vaj. Deri sa tiganit të marri temperaturën, jo më përpara sepse na ngjit edhe pjesën e peshkut edhe na prish formën. Për të ruajtur formën e bukur, tigani duhet të ketë temperaturën e vet, të ketë arritur temperaturë, edhe më pas do të shtojmë peshkun. Nëse ne do e hedhim në këtë moment, peshku normalisht do të na prishet ose se krijohet ajo pjesa e ngjitjes në tigan. E vërtet shumë. Do marrim një pjatë të vogël me pecet. Pa tjede. Ata të cilën për të bëjë gati. Shumë mirë. Urdhomi. Pra tiganit tani e kemi... E kemi gati. Në temperaturën e dur. Me një shpatull të vogël do ose një lukë do të ndihmojmë për pjesën e kthjerjes. Urdhomi. Një lukë. Ose një shpatull. Faleminderit. Pra, do t'a gatuim shumë pak. Tash, gati 3 minuta në të gjitha krahët e peshkut, përveç pjesës ku është bërë prerja, sepse ne do të nxjerrim edhe pjesën e kuqe, pjesën e pjekjes, do e lëmë këtë ansoren e peshkut. Të kuptoj. Ja, pa të ndikim të Shef Edoni Beqir. Gjitha të vite që njëtë në bashkë dhe me këtë eksperiencë, vite të dyshojnë, edhe zdo kushe, unë me si nga profesionale, ju, po, ashtu, si është tash më tregu, Edoni, pas selektimin që ju kemi adhë për momentit, jetonin të tiranë, pas selektimin? Po, shikoj pak munges në pjesën e hotelerisë, gastronomisë, janë shumë faktorë që ndikojnë, por, unë shpresoj që edhe këtë sezon turistikë, në vërdetën kam parë shumë turistë të vitë, kam parë shumë turistë që preferojnë që i kalen pushimet në Shqipëri. Ma dhe ka njësur edhe në janari. Po, edhe janari ka njësur shumë fuqishëm. Por pak skeptik në pjesën e përbalimit, dhe përbalojmë do të apo jo të loj turizmi. Nuk është ideja vetëm të na vinë, ideja është edhe ti mbajmë. Pa tjetë edhe ti knashim edhe... Më zbemi abuzuz dhe me shkinët. Kjo është shumë rëndësishme. Më zbemi abuzuz dhe me shkinët. Edhe pjesa e kualifikimit pasaj... Gjdo restoran duhet ketë njërës kualifikuar, duhet ketë shefa me emër, duhet ketë shefa të... Vërtet e rafinuar. Në përmjet zionë në më të nërë, në përmjet më të nërë të dhe, në bëjmë tje gjitha administratorët lokalit me në gjerët. Mos i njërëni pjesin e stafit për në fund, për nga prilë, për nga majë. Kanë maruar gjithë qëta. Edhe kjo ndodhë shumë herë. Në sileni për në fund, kapëni me profesionistët dhe ndryshën, për gatisën stafet, pasi në fund nuk ka. Shpimet kanë vajtur... Në stratosferë. Atër në pjesën e filetos e kemi gati. Ta fikëtë? Në pjesën do e fikim. Po, falim derit. Këti ga nuk nga duhet ma. Falim derit. Dhe për t'i dhe ngrosin pjesës peshkut, ne do e fusim për 3 minuta në furë. Kur t'kemi gati shdo i gjë, nuk është bërë e koma. Atër e unë për desë furë. Në 180 gradë. Atër gradacioni nuk e qova. Aty është. Kalo pak tu se i thërë. Aty është. E kam lënë fikse? Aty është, po.
me do të paf paf. Është fix. Atëre, e donë kemi dhe tavën. Heshim të të, nuk e di që do të bësh me atë. Jo, nuk në duhet me. Kjo ishte për pjesën e marinimit. Të dashur mirë, si që thasht e pak më pare, për ju menagjere dhe për gjithë si që për bisedonin dhe meredonin, shikoni mi me vëmond një pjesën e stafit kualifikuar. Pas e konsiderin një momentet e fundit se do keni shumë probleme, qmime do janë në rritur për guzhnje, për stafet, prandaj qëndroni, qëndroni me këmë në tokë, konsiderin gjerë në momentet fundit. Shërvedonit, ka arne një oferte mjë? Kam thënë, por e kam thënë pjesën direkt jo, sepse unë për shumë pako do largojnë prapë, shumë që nuk duhet të asë të gënjej, edhe asë të mba njeri me shpresa kote. Tani do të shtrydim pjesën e limonit, për të përgatitur edhe pjesën e spinaqit sote. Avash, avash, derisa edhe fura të marrë të pjesën e ngrocis vetë, do bëjmë pjesën dekoruse dhe shoqëruset garniturën e pjatës. Atër e shohë. Atër e për gjithë ju, jemi duke në përgatitur një filetë të toni me spinaq sote, kemi susam, kemi Shef Redoni ka bërë në reduksion e verës me buljonën e peshkut që e ka gati, edhe ka përzirë verën me lëmbun e peshkut. Kemi filizat për mundurinën dhe susamën. Receta të këndshme, të thjeshta që shumë mirë mund të bëhen. Kjo është pjesa e lëkurës që ka ngelur, nuk do i nxjerrim më lëngëherë. Por qëfar mund t'i bëjmë kësaj? Për mos t'a hedhur poshtë, ne do t'na duhet edhe një lëkurë limoni. Pa. Edhe mund t'a përdorim, nuk kemi pse t'a hedhim poshtë. Mund t'i përdorim për pjesën e limonit edhe kjo i jep atë freskin. Sigur është këputur tani nga perma, në pjatë, kupton? I jep ajo pjesa e limonit një aromë shumë të freskët, një aromë shumë të këndshme. Perimet sigur janë, ato janë të freskëta, por jep një freskëja akoma më shumë. Të kuptoj. Edhe pjesën e peshkut, po ashtu ja. Çdo gjë me anë të lugës, jo, me anë të një lugët heqim edhe këto farat që nga kanë rënë. Edhe duke parë edhe pjesën e furës, nëse është gati, do edhe pak. Do të vendosim për shumë pak pjesën e filetos tonit. Dhe ka lëshë susamin në fund parë? Jo, susamin do e përdorim për dekor nga lartë. Dhe pjesa e filetos, nga që është gatuar shumë pak, nuk ka arritur, nuk e arrin asë një herë të kaloj pjesën e temperaturës edhe brënda në zëmërën e filetos, në mesin e filetos. Do e fusim pak në furë vetëm për pjesën e temperaturës, të arri temperaturën e duhur, sepse një temperaturë 15-17 gradë është gojja e rrezikshme në çdo lloj gatimi që përdorim. Kuptoj. Dhe për këtë arsye do e fusim pak në furë. Për të pasur një cilësi të mirë, për të pasur një pjekje shumë të mirë, edhe për të qenë edhe të sigurt në çdo gatim që nxjerrim. Në momentin që do kemi furrën gati, do e vendosim për 3-4 minuta. Ja, pra është një recet, më falë që fedore, është një recet super profesionale, profesionalizm që ja këthejmë në kolaj lik, në shpinë të edhe, duke folion në këtë gjuhë në poplit, pra ne kjo është misioni jënë të dashur mishë, gatuajmë Shqipë, me produkte shqiptare, dhe recetet e profesionale që ne i gatuajmë të tja bëjmë shumë të kolajta, dhe ju të gatuajmë në Shqipë, pra ndaj, më shkruani të Krenar Mishiri në Facebook dhe në Instagram, dhe unë me kënaqësimet madhe do t'i them, do t'i shkruaj qëfar dhe përgjigje e keni në dëshirë për qa recetet për t'a gatuar këtu, ose të vini dhe ju këtu, si shka arë Shef Redoni. Kjo është salsa e verës, po t'a shikor që allë kremoziteti ka marrë, vetëm nga reduksioni i verës, po ashtu edhe nga bashkimi i buljonit të mishit, të peshkut, qëfar të loj, ajo është përshien e... Kure kemi me peshk, kure kemi me peshk, është me buljon peshku ose buljon perimesh. Kure kemi me mish, pastaj mund përdorim perimen, pullën ose viqin. Të kuptoj. Dhe kjo do në japi një salsë shumë të shishme. Atër, shëve të përdojnë si... Do më duhet për pjesën e salsës verës, nga që duhet shërbete, ngrotë normalisht në pjesën e pjatës. Do marim një tenxheret vogë. E mira është që çdo salsë të dalje ngrotë, sepse ruan edhe pjesën e pjatës, ruan edhe pjesën e mishit, edhe çdo perime shoqëruse që mund dali, që mos tëftohet sa po del ose pashkuar të klienti. Këto janë disa teknika, ne po gatujmë për anvisat, për në shpi, për çdo gjë, po se jo edhe një person tjetër që dëshiron të tashtoj në menu në vetë, e ka në një mënyrë tjetër, e ka në fileto në zgarë,
ose në një mënyrë tjetër e shikon edhe mund ta pëlqejë edhe mund ta nxjerrë edhe në këtë mënyrë. E kuptoj, e kuptoj. Ose edhe për persona që janë me eksperiencë më të vogël, edhe shikojmë se duhet të jetë salca e ngrohtë. Salca e ngrohtë shërben për pjesën e ruajtjes së temperaturave të çdo ingredienti që ne përdorim. Do të duhet vetëm shumë pak ujë. Ja, po. Dishin këto teknika që shefi Doni ju thotë, është një recetë e thjeshtë, por ne po e tregojmë të gjitha teknikat që ju ta keni sa më të kollajt në familjen tuaj për ta gatuar. Prandaj ky është qëllimi jom për të qenë sa më pranimsh me idejat tona me teknika gatimi të fantastike që ju ta keni gatuar sa më të kollajt. Prandaj zgjidhni gjithmonë zgjoni me vetë selo. Shtojmë edhe pjesën e salcës verës. Do ta ngrohim pak. Në moment kur do kemi gati edhe filetën e tonit, do japim përfundimin të gjithë ingredientëve që kemi. Nuk mund të gatojmë edhe spinaqin tani sepse do bie. Do themi filetua për mos na ngrën kohë për shembull. Ai është një gatim që do jom shumë se 1 minutë në tigan edhe është shumë i kollajt. Kjo pjatë do jaj vetëm 5 minuta kohë. 5 minuta kohë në dërleve. Okej, në përshpia pastaj nuk do gatojmë në për masat vogla, se do gatojmë për gjithë shpinë. Në për restoranët dashurish ka fura profesionale, janë fura me touch, edhe me prekje, do më se tharëm nga në gjithë touch, dhe programon si e do në qarë furat, i programon si i do, dhe më pas t'i bën salcat, në kësë ati bën salcat garniturat, ajo piqe dhe ecën seri. Prandaj, ne këtu jemi për të shpjeguar teknikat, si do t'a bëjmë, që ju, kur t'i zbatonin të teknikat tona, ju t'a bëni me njerë. Prandaj, kemi faqë produksioni që nga kalen apsir, që ne t'kemi mundësi që t'i shpjeguar në gjitha teknikat. Edhe salcat, jo dhe pakur dhe e ke gati. Po, sepse kjo në çdo zgjerje, fillon avullon edhe fillon edhe të trashet akoma më shumë, të krijoj një mas homogene akoma edhe më të madhe. Edhe gjithmonë do e shtoj me pak ujë ose me pak verë. Po, atër, dua edhe njërë, pasi ka të rishkut që nuk nga kanë diru që nga fillimi, jemi në këto momente duke gatuar një fileto toni me spinaqë sote dhe kemi reduksion në verës. Unë do të sugjeroja, kushe ka mundësin, më falqit të ndërpres që ta vazhdosh, kushe ka mundësin të ketë lakrat e egra do jetë më fantastike. Më fantastike, vërtet. Ne sot kemi zjetë spinaqin. Ne mund të gjeshim lakrat e egra, për arsye që të shikus të kemë sa më të kola. Atere dua, si shtetëm që më le pa të bërë pyti edhe për gjusëm, dua që t'i shpegujme një reduksion në vërës, pasi në kretët tonë t'i shumë dhe t'i shepjekim nga gjitha anët, ta shumë do bëjt temperaturën 180 gradë, edhe ne. Ti ashpëgojme një reduksion e verës dhe avash-avash që ne ta servijem. Për pjesën e reduksionit verës, ne do të nga duhet një verë e kuqe, do të ahedim në një jenë sa më të madhe të jetë e mundur, për arsye të avullimin sa më të shpejt edhe të kryoj atë pjesën homogene. Sa më shumë të avulloj, sa më shpejt të avulloj, do kryoj edhe atë masën. Në që se do e provoni në shpit, do e shikoni që do kryoj një mas gelatinoze shumë bukur, edhe do habite një, wow, vera e nëzori këtë mas kajtë trash. Kajtë trash. Po, se të ajo të avullon. Po, po. Në momentin e avullimit, do kryoj edhe atë masën homogene. Duhet kemi një buljon perimesh, një buljon pule, një buljon peshku, një stok. Në rasin tonë, nësot ne kemi me buljon peshku. Me buljon peshku, kjo është me buljon një peshku. Në shpi mund të bëjmë me kockat e pullës, nuk kemi pse t'i hedhim poshtë në momenti që ne zjejmë një pullë, apo zjejmë mishin, i marim ato kockat i ruajmë në frigorifer, edhe ne mund për çdo lloj gatim tjetër pastaj mund t'i përdorim për supra, për oriz, për çdo gjë. Në këtë rast bëhet në çdo produkt, domethënë si me pjesën e peshkut, me pjesën e halave, me pjesën e kokës, pjesëve të pakonsumueshme, te pjesa e viçit, te pjesa e perimeve, lëkurat që hedhim poshtë, lëkurat e karrotës, lëkurat e qepës, çdo, ne mund t'i hedhim në tenxhere, ti zi. Të bëjmë reduksione të ndryshme me verë, domethënë me verë peshku, me verë Me buljon peshku. Edhe një verë pasaj nga jebë komplet diferencen e pjatës. Atër me pak fjallë se mund të nërësohet Shef Edoni. Në të rrasë pas i ka zirë, ka avulluar verë dhe një të nxere të madhe, ka avulluar vera, ne shumë mirë më pas shtëmë buljonin e peshkut, që e bëjt qep karotë selino, mund të shtëmë dhe pak selino.
më falë edhe pak finok. Pasi e zije mirë e mirë, e zije ekstrakt në vetë, e përzije në verë, dhe si që kemi të. Janë të zije, për bërë të duhet 2-3 orë, 3-4 orë. Po ta shikojmë, ne prandaj e kishim nuk e përgatitur në këtë moment, e kishim të para përgatitur, se vërtet kërkon kohën e vetë, minimumi 2 orë gjysëm, por që nuk kushton shumë rëndësi kjo pjesë edhe në përshpia, sepse ajo do inflak shumë të ullit, vetëm për pjesën e reduksionit. Kështu që duke u marrë edhe me punë të shtëpisë, mund ta vendosim në zjarr. Kjo përgatitja e saksës dhe sa që keni qef, reduksion me, do të thonë reduksion një sacë vere të kuqe, ku keni për të konsumuar peshë, ta bëni me halet e peshë me kokën e peshë, ku keni për të konsumuar pulë, ta bëni me miqin e pulës buljon dhe me viç, ose me perime, ku ne bëjmë perime të ndryshme. Ja, pra ky është misioni për t'i treguar tashmë. Mua më duhet një... Shefre Doni, tash ja, shpete duhet të fillem nga puna, pasi edhe të reshkusit do në lodhët. Jene duke folit të ty të shefët. Më duhet një sit për të kaluar pjesën. Një sit. E kësa edhe t'i mbajt pjesën. Por, sitën e kemi këtu. Po, Shefre Doni, të shi ne, direkt për pu, Shefre Doni, dhe të thonë ata, njene duke folit të shefët. Furën e kemi gati, do të zgjedhim pjesën nga do e shërbim edhe pjesën e dekorit. Do të vendosim pëthash për 3-4 minuta në furë, jo më shumë. Ndërkohë dhe sitën e ke gati, urdhoni zotri. Faleminderit. Japim ato pjesën e fundit të salcës. Po. Atë. Edhe mund ta përdorim përsëri këtë. Patjetër. Tani do të kalojmë pjesën e spinaqit, do ta bëjmë sote me pak vaj ulliri, krip, piper edhe lëng limoni. Lëngun që shtrydhëm. Në tigan. Kjo do vetëm një minutë ko, është shumë pjatë e thjeshtë. Në momentin që edhe peshku do të na jetë gati, një minutë të fundit, ne do të bëjmë edhe pjesën e spinaqit, që edhe ajo mos na ftofet. Atje. Ja pra, dashumish, do na kuptoni, teknikat janë të kryesore dhe një gatim, që ne do t'i shpjegojmë që profesionalizim, t'i asilin në shtëpia të përpandaj, zoni me mocenën me arma të prente, meri 5 ideja të ndryshme, dhe ne do kalojmë një kohë shumë të bukur së bashku. Qëllimi jonë është që t'jemi pranë familjeve tuaj me ide tona. Me e zoti Beqiri. Që çdo pjesë e pa nevojshme tani është... Pa. Gjithmonë në redonë kur prezentojme njërë shu, nga kërënar Beqiri, ma bëjmë Beqiri. Të shpo shë redonë Beqiri, me e kërënar Beqiri. Ma ke thamë. Po gjë e bukur është të bëjë. Po, pa tjeder, pa tjeder. Këtu do t'a përdorim prapë edhe për pjesën e... Për pjesën e filetos tonit, mos të kulloj lëngjet, mos të kulloj asnjë lloj vaj, asnjë lloj yndyre, si që dinjë edhe është pak peshk me yndyrën. Edhe me këtë pjesë të heqim të gjithë ato. Tani do t'kallojmë pjesën e spinaqit sote. Unë dërani, vaj në lirë, vaj nga piluri. Tash, do e kisha qeft ishte nga borshi. Ja, nuk e kemi qeft nga borshi. Borshi ma e për vete e mund t'u pilurin. Vem që kështë ka. Po dhe nga lushnja ka vajtë me këllushu. Pse ka lushnja u linj? Po, kështu thejmi, ta që nuk e di. Ju pa to sara dhe si e thonë lushnja. Jo, nuk e di. Unë flasë për vete e kam shpime s'u linjve. Që është... Kurse për divjakën, kam qeftë kemi vila të jemi divjakë. Tre aty kam të ca miqë që sa bëjë kam njohën, që jam bërë pjesë e stafe tonë. Êshtë mjaftoshëm. Si ndonë, qa nuk duhet zotin Beqiri, dhe ta eqë. Jemi zotin e tonë, teknikat e kemi shpegu, gjires avashmusë emocionohë. Se emocionohë? E mori e donëtë. Javët da shumish, është të nësit, javët shumdera, të ndryshme teknika, të ndryshme të përnaj, zionë i gjithmon me më të në, zionë me më të në. Kemi freshën si papike, si që është gora, si që është rejë dhe romina, dhe më pas viju me i detë një dhe me tërtuar të ndryshme, si s'keni dhe zotin Beqiri. Javët, da shumë, shtëm gjemë në limonit, sot jam asistenti jo, Zoti Beqiri. E di qa këmejsi është.
Dikur... Êshtë një kënajsi vërtet shumë e madhe. Êshtë vërtet një kënajsi kjo. Dikur e kam pasur student, po sot e kam koleg, e i ka ecur shumë. Ka ecur shumë, kam bajtur e sot në ndryshme restorante, ndryshme redoni. Êshtë i vogël në mosh, po i mall me vitet e punës që kam mbi supe. Dhe pasioni si do ndek me shpirtin. Pasioni për kuzhinën e gjitha ato. Këtu ndikojnë shumë faktorë. Një nga këta faktorë jeni edhe ju që në çdo event që keni pasur nuk na keni lënë. Mu po të marrë dhe pjanën që ta servirësh. Në çdo event unë ti ke qënë pjesë. Në çdo restorant, në çdo eventi. Dhe Dori ka qënë qikë më e vogës me thonë drejtën. E heqim nga pjesa e Tiganit, sepse pastaj fillon të na i kaloj edhe pjesën e pjekjes. Si do qoftë, Tigani mban në ndërci. Po, pa ti. Atëre, do... Edhe peshku është gati. Në zonë e Zoti Beqiri. Thamë që ne do e kalojnë prapë në... Kalojnë këtu që të... Po. Ta shofi dhe kamera, më të dhamë. Thamë që do e kalojmë në pjesën e pecetës për sëri. Në moment që ne do montojmë pjatën, ti do që unë të prek me dorë tani edhe të digjen, por nuk do e beja të gabim. Duhet të tua dorë shumë që cilë e to. Një ditë në emision, për gjithë ju miqë, nga këna bërë tekstën për kushinat të ndryshë, punojnë me duar. Nuk bërë që a kam e zjarin, tha. Po, edhe nuk në bëmë përshtyp, një ditë të tu e kapa me dorë direkt nga fura shumë, me të rutinën tonë. Do të vëmë edhe montimin, kemi një pjatë të bardhë, edhe pak të thellë nga poshtë për arsye që ne të përdorim edhe pjesën e salcës. Super. Unë për përgatë, për bëgatë kemi edhe filizat. Të vëmë dhe... Nga bandishin i Zotit Beqiri. Kur të shohi të transmitim të gjithë, sa po të mbjudhësh, të mbjudhim të puntatë së bashkut, edhe të transmitim, do të marrë gjithë pa të saragët në telefon. Ere redon që ku bjerë ere. Ska vajtër toni akoma në patosë. Bëjmë dhe pak shaka se kemi njohen ka hershme me redonin dhe jemi shumë ishme një tjere. Nuk kam baruar mos ma hiqë këta, se e ti që do ma hiqësh. Jo, jo. Ate, piti heqin të shumë. Jo, prit. Dhe do të? Më hiq këto të dyja vetëm, edhe jemi në regull bashkë. Pati, në? Ajo që a preferoj unë është, kjo është vetëm për dekore dhe për syrë. Pati, në? Në shpi mos e bëni këto, sepse është kosto. Të heqin vetëm pak pjesën me pjekjes ansore, që të tregojmë edhe pjesën e pjekjes, ha? Këptoj, kusë tu falë produksionit? Këptoj, shive. Vedëm nga pjesa që do e dekorojmë. Të vëtoj? Nga vëndashëm në shifeni. Shtëme salcën e verën, se kushit me buljonën e peshkut. Momentalisht do të bëjmë pak pjesën e montimit edhe të dekorit. Me pjesën e luleve, susamit, pomodorinit. Kjo nuk më duhet më, këllim dirit. Nga më filizët. Nga më ndihim Zotin Beqiri. Mendeve të të mërëvushme. Ka një oronë fantastikë. Dhe dhe një pyti redonë. Ta shi, gjitho teknika që i shpikum të reshikuzve që më në ndjekin që janë të shumë të dhe një pjatë ka shtë thjesht, do më dhe në sy, kur që e shef ndaj kamerës. Këtu më të bëjë për 20 minuta që kemi në transmitim, më të bëjë 30 pjata, si to, në një izotrije, në një zonë që... Këto që nga të janë vërtet shumë të thjeshta. Mjafton vetëm të dini mënyrën se si gatuhet, që
Nuk duhet të treguar gjitha se I lam restorantet pa punë pastaj. Po kjo është misioni jo. Dhe ti lëmë restorantet pa punë se nuk mund të gatuash për herë, do të vinë një mito se kështu po kuzhinën ta bëjmë sa më thjesht, ta bëjmë prekshme. Është e thjesht. Është vërtet e thjesht. Mjafton të njohësh produktet, pa. Mënyrën se si gatuhet. Edhe është vërtet edhe e bukur. Ne po e mbushim edhe plot aroma. Fantastike. Po. I ke qaj e ke bërë si një pyllë, të? Me erza, me shie, pylli I shie. Kjo është vërtet pylli I shie, dhe I ke gjetur atë fjallën e duhur. Po kjo është mision jo, më edhe. Të promovojmë sa më shumë, janë të gjitha produkte shqiptare, edhe. Të gatuajmë shqipë. Kemi edhe salsin e verës. Po. Jo dhe pak në fillim, të shqit dhe edhe shamës. Në fillim I hodhëm për pjesën e... Po, peshkut. Peshkut, që ajo të mbaj edhe pjesën e luleve, mos... mos të prishet. Në mërrit në eventet të ndryshme, ku ka 150 vete, duhen për të përgatitur një pjatë të tjilë, për të ndirë shumë pjatash, duhen 6 vete për gjithë mishë. Duhet, për çdo ingredient, për çdo produkt, duhet në një kuzhinjer. Ose në një montus I mirë pjatash, në një skulptor. Po, dikush duhet të merret me pjesën e spinaqit, dikush me pjesën e filetos, dikush me pjesën e dekorit. Po këto veprimet janë të shpejta me njerë? Janë shumë, edhe të kolajta, nuk të mundojnë. Tani kemi edhe pjesën e limonit që thash në angeli. Super mirë. Pak limon. Po. Mos haro susam, në? Jo, nuk e kam harruar, ajo është pjesa e fundit. Vaj u lirit ka për të bërë edhe një diferencë këtu në pjatë. Pa tjetër. E ke qarë, do? Po përqeshme. Ja, pra. Kjo është. Të dashu miq, kjo ishte e receta që shefe Don Beqiri ju prezentojsh sot për ju. Falenderoj shumë Redon që ti. Kjo është pjata ime, është një nga recetat që unë kam krijuar në pjesën e dekorit, në pjesën e kombinimit edhe të shijeve. Mund ta gjeni në shumë vende të ndryshme. Unë në restorantet ku punoj preferoj ta gatuaj me spinaqin e egër me lakrat e egra. Lakrat e egra. Është fantastike në këtë pjesë. Mund ta gjeni në disa restorante këtu në Tiranë ku kemi prekur, ku kemi shkuar edhe Ta shire do thona të atë të reshikusit, da kini shpiku ka është teknika, ka gjerë, ta shire do thoni, dhe ikni ju të shire se na mërzitën dhe se do ndjek emocionën, do ikim fleshet informativë. Shiko, unë të thash fjallën që do ikim, po do marrë edhe pjatën e vetë. Po, pa tjede. Da shumë ishë dhe pak shaka, falenderit shumë për vëmondi, mirë të akovë që nëse një tjetër e setë. Falenderit, mirë pashë.